إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلا وصاحبها في النار. Të ndëruar vëllezër, do të vazhdojmë pra nga mësimi i kaluar, pjesën e tij të mbetur, pra ku folëm për tre llojet e tauhidit, llojet, kategoritë ndarjes së tauhidit tek dietarët e sunetit dhe xhamatit, pra janë tre. Dhe folëm në mësimin e kaluar për tauhidin rububia, pra tauhidi i zotrimit, i krijimit, i furnizimit. Dhe dëgjuam për kufizimin e komentuesit, Allahu mëshiroft, pra se tauhidi rububia është ifradullahi bi af'alihi, pra veçimi i Allahut me veprat e tij, si që janë krijimi, furnizimi, sundimi, organizimi, është ai që na jep jetën, vdekjen, edhe sunduesi, edhe të rejdo të jemi logarit ditën e gjykimit. Dhe ky është dallimi që kishte me tauhidin, pra me llojin e dytë të tauhidit, që është tauhidi el uluhia ose el ilahia, tauhidi i adhurimit. E thamë, për këtë lloj tauhidi janë dërguar pejgamberët, dhe për këtë pra ka ndodhur lufta dhe përplasja e kundërshtimit mes pejgamberëve dhe popujve të tyre, ose midis pasuesve të pejgamberëve dhe atyre që kundërshtuan pejgamberët. Dhe thamë që për kufizimi i tauhidit të uluhia është farë ifradullahi bi af'alil ibad, veçimi i Allahut me veprat e robëve. Dhe përmendën për veprave, për prej adhurimeve, kush ishin? Ishin duaja, kurbani, shpresa, frika, ndrojtja e madhe, mbështetja, zotimi, betimi, e të tjera, e të tjera, adhurime si këto. Dhe dëgjuam argumentet pra nga Kurani Fistik dhe nga suneti i pastër dhe i sakti pejgamberi sa sellem për këto lloje adhurimi. Sot do të flasim insha Allahu Teala për llojin e tretë ose kategorinë e tretë prej kategorive të tauhidit, i cili është tauhidu el esma'i was sifat, tauhidi i emrave dhe i sifateve, i cilësive, i atributeve të Allahut të baru të ala. Dhe thot autori, pra Shekhul Islam Muhammed ibn Wahhabi thot, argumentohet me fjallën Allah lërësuar, që li thot në Kurani Fisnik, kul hua Allahu ahad, Allahu samad, lem jelid, wa lem juled, wa lem jekun lahu kufuan ahad. Pra me këto katra jetët të surës Al-Ikhlas, thuaj a i Allahu është ahad, pra i vetëm, një i vetëm. Allahu Samad është i vetë mjaftueshmi dhe gjithë ka nevojë për të, nuk ka lindur dhe nuk është i lindur dhe askush nuk është i barabart apo i ngjashëm apo që shëmbëllen me të subhanahu wa ta'ala. Dhe fjala e tij të lartësuarit që thot në surën Al-A'raf ajeti 180, o lillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi se ju gjëzauna ma kanu i amelun, thot, dhe vetëm Allahut i përkasin emrat më të bukur, ndaj luteni ata me to, dhe braktisini, lerni ata që i mohojnë emrat e ti, pa dyshim se ata të shpërblejnë për ato që patën punuar, pra për mohimin e tyre të emrave të Allahut subhanu tala dhe qësive ti. Dhe fjallë ti, gjelle wa ala, i plotë fuqishmi dhe i lartësuar ishte ai,
ku thot në surën Ash-Shura, dhe kjo është bazë, mbajini mend këtë ajet. Ajeti i surës Shura, ajeti numër 11, është bazë në llojin e tauhidit dhe asmaut sifat, ku thot i lartësuari: "Lejse ke mithlihi shej, wa hua semiu al-basir." Ati pra nuk i përjason asgjë, ose asgjë nuk përjason me të, dhe ai është dëgjuesi dhe shikuesi i përsosur. Them, thot Sheikh Ahmed Denezmi, Allah mëshiroft, është obligim për el mukellefin, pra për krijesat e ngarkuara me obligime fetare, ithbatu esma illahi wa sifatihi, pohimi i emrave të Allahut dhe i sifateve, cilësive dhe atributeve të tij, të cilat janë përcjellë dhe transmetuar në Kur'an në formën që që e meriton madhështia e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra ja pohojmë të gjitha emra dhe cilësit, qofshin ato, si të ditë gjojmë, të vetës ti, apo vepra të ti, apo të vetës dhe vepra njëherasi, si që i përket madhështis, të lartësis, dhe përfuqishmëris e ti subhanahu wa ta'ala. Dhe këto sifat e të shiku ndahen në tre kategori. A kjo është për të mbajtë të mëndë. Kategori e parë është sifatun dhe ti e bahte. Janë cilësi të vetës e Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk themi të qenjes ti. Kjo si term, më dhe është term s'pëlqej të përdor dhe nuk është i përshtasëm. Vetë është vetja e Allahu subhanahu wa ta'ala. Po thamë qenje, atëre mund të gabojmë pra në përshtatjen e kësaj fjale. Pra që janë sifatun dhe tijetun bahte. Dhe thonë bashkë autorët që kanë komentuar të fjalë, cilësi çfarë që janë të kulluara dhe askush nuk i posedon ato, dhe ato janë të lidhura ngushtë. Pra unë kam përshtatur pak më tutje, do ta dëgjojmë, të pandashme nga veti Allahu subhanahu wa taala. Janë cilësi që janë gjithmonë me Allahun subhanahu wa taala, siç do t'i dëgjojmë se cilat janë ato. Pra, cilësit e pandashme nga veti Allahu subhanahu wa taala. Lloji i dytë, thotë sifatul fi'liya, janë cilësi çfarë? Fi'liya, janë vepra, veprore të Allahu subhanahu wa taala. Ato ishin cilësit e vetes së tij subhanahu wa taala. Kto janë cilësit që janë veprore, vepra të Allahu subhanahu wa taala, dhe do t'dëgjojmë se çfarë janë. Dhe lloji i tretë, sifatun dhe tija fi'liya, janë cilësi që janë edhe të pandashme, pra cilësit e vetes Allahu subhanahu wa taala, janë edhe veprore, pra veprat e tij subhanahu wa taala. Dhe desha të ndaj me ju disa baza të tjera të bukura që i kanë marrë ata që kanë shtuar diçka, domethënë disa shtojsa mbi komentin e Sheikh Ahmed Nezmit, prej tyre Sheikh Abdullah Nezmi, prej tyre Sheikh Muhammed bin Ramzan, Muhammed ibn Zaid al-Madkhali, Sheikh Muhammed Saghir Akhur, etj. Është një komision dietarësh nga nxënësat e Sheikh Ahmed Nezmit, dhe kanë nxjerr nga libri Ibn al-Qayyimit, Allahu mëshiroft, libri që quhet Al-Fawaid, dobit, ku ai Allahu mëshiroft ka thënë: robi, pra simtari, sa herë që dëshmon diçka, pra shikon diçka prej bukurive të veprave të Zotit dhe madhështinë e tyre dhe përsosmërinë e tyre, çfarë argumentohet me to, shikon diellin disa i përsosur, sa i bukur, sa i dobishëm është, shikon hënën, shikon qiellin, shikon gjitha do krijesa të bukura, madhështohet Allahu subhanahu wa taala. Mund të shikosh krijesë të vogël si mëshkonja, po sa e komplikuar është laboratorin vetë. Sfidon laboratorët më modernë, e tjera e tjera. Pra çfarë argumentohesh për bukurinë e Allahut subhanahu wa taala, për madhështinë e tij, për plotëfuqishmërinë e tij? Pra argumentohet thot për bukurinë e cilësive të Allahut subhanahu wa taala dhe për sosmërinë e tyre dhe sa të larta janë ato. Dhe më pas, me këto argumentohet për bukurin e vetës Allahu subhanahu wa ta'ala edhe lartësin e vetës e ti subhanahu wa ta'ala. Dhe vlem për të mbajtur mend, thot
Ibn al-Qayyim thot çfarë se Xhemalu Rabbi Subhana ala arba'i maratib. Bukuria e Zotit Subhanu Teala i ka 4 grade, 4 shkallë. Kush janë ato 4 gradat e bukurisë Allahu Subhanahu Teala? Bukuria e vetes së tij, bukuria e sifateve pra cilësive të tij, bukuria e veprave të tij dhe bukuria e emrave të tij. Pra Allahu është i bukur në veten e tij, i bukur në cilësitë e tij, i bukur në veprat e tij dhe i përsosur sigurisht dhe i bukur në emrat e tij Subhanahu Teala. Pra emrat e tij thotë Ibn al-Qayyim janë të gjitha të bukura. Dhe cilësitë e tij janë të gjitha cilësi përsosmërie dhe veprat e tij janë të gjitha çfarë urtësi, dobi, drejtësi dhe mëshirë. Pra, kur ti mëson këto gjëra çfarë, vetëm se të shtohet dashuria për Allahun Subhanu Teala dhe të shtohet çfarë el-ubudiyya, el-istislam, el-inqiyad. Pra, ti bësh robi përsosur, robi mirë i bindur Allahut Subhanu Teala. Ti dorëzohesh vetëm atij dhe ti nënshtrohesh atij çfarë me bindje edhe me adhurim. Allah na bëf prej këtyre. Pra tham, sifatet ishin dhe ti e bahte, pra sifatet të çfarë të vetes së tij të pandashme, janë sifatet fi'lije veprore dhe sifatet dhe ti e fi'lije, pra tre lloje. Sa i përket llojit të parë, thot shiku, sifatu sifatët dhëtije elbahte, pra janë të veçanta dhe janë të pandashme nga vetja ti, kush janë, thot shiku, kesemi, si dëgjimi, wal basari, shikimi, wal ajnejni, dhe dy syt, wal jedejni, dy duart, wal kefejni, dy shuplaka dhe duarve ti, pra plëmët dhe duarve ti, Subhanu Teala, gishtë dhe ti, ftyra e ti, këmba e ti, kërciri ti, pra të gjitha këto janë shfar, sifetun dhe tije, janë sifatet të vetës e ti. Dhe bazën, tham, është ajeti që thot, lej se ke mithri i shej, wa hua se mi ul basir. Asgjë nuk i përgjason dhe nuk shëmbëllen me të, dhe i është dëgjuesi dhe shikuesi i përsosur. Pra kur dëgjon këto cilësi të cilat Allah ja ka pohuar vetës, duhet t'ja pohosh Allah subhanahu teala këto cilësi dhe këto emra. Në fund të mësimit më kujtoni që t'u jap inshallah dhe një përkufizim tjetër që e ka dhënë Shejhul Islam Ibn Taymija sa i përket pra al-asma wa sifat, bazuar pra ka ayati laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, ishte në surën Shura ajeti numër 11. Dhe thot Shejhu wa sifat al-fi'liya, sifatet pra cilësit çfarë veprore, veprat e Allahut subhanahu wa taala, kush janë? Thot kel khalqi, sifatun lil khaliq, si çfarë krijimi, pra është vepër e Allahut që është cilësi e el khaliq, e krijuesit, ose ar-rizqu, sifatun li ar-raziq, ose ar-razzaq, pra furnizimi është cilësi e furnizuesit, bujarit subhanahu wa taala, ai që i furnizon dhe ai mban krijesat e tij. Thot shihu, kalë Allahu Ta'ala, e fa me jekhluku, ka me la jekhluk, e fa la të dhekërun, thot i lartësuari, a është aji që kryon, si aji që nuk kryon, a nuk po përkujtoni, pra nuk po merë një këshil, pra është qërtim për idhujtarë, shfarë, që i barazuan idhujt, putat, që ata me duart e tyre i kanë dhëndur, i kanë derdhur, llojet e metaleve, i kanë dhënë formë, me Allahu Subhanahu Teala që është farë, krijuesi, formë dhënësi, ai që ka përsosur krijimin tonë dhe krijimin e gjithçkaje, ahsana kullu shay'in khalaqa, ose khalqa, o bada khalqa l'insani min tin, çdo gjë e përsosi krijimin e saj, e perfekcionoj krimin e saj, dhe e nisi krimin qfar, e njeriut një abalt, nga lojët e argjilis, Subhanu Teala. Ose, nga jetë tjede që fletë Allahu për qfar, që i sfidoni dhujtarët, të t'inë në ledhine të dhune min dhuni la, la i khluku dhubaba, ta të cilët ju i lusni, për posë Allahut,
nuk krijojnë dot një mizë, edhe nëse bëhen gjithë bashkë për ta krijuar atë. Dhe nëse miza u rrëmben diçka, çfarë? Nuk ja marrë dot mbrapa. Po nuk e kthejnë dot mbrapa. Ata idhuj puta që janë çfarë? Janë të shurtër, janë me mes, nuk lëvizin, nuk dëgjojnë, nuk përgjigjen. Dhe përëndon Allah thot, da'u fa talibu e l-matlub. Pra shifë Allah i ka sfiduar idhujtarët që ato idhujt e tyre që adhurojnë me të padrejt për posë Allah o shfar, të ta kryojnë ta do një misë, për që Allah është kryuasi i përsosër. Thot, da'u fa talibu e l-matlub. I do bë të shfar, kërkuasi, edhe idhulli që i kërkon kjo i gjalli. Pra që, në përpësë Allah s.p. Allah në rrët nga shirkë i tyre. Dhe osifëtu el itjeni, osifëtu el mëgji, jo më lëkijeme, si cilësia e shfar el mëgji, pra që Allah u vjen ditën e lugaris, thotë Allah Ta'ala në surën el fajr, wa gjaa rabbuke wal malaku safën safën, wa gjia jo me idhim bi gjahannem, dhe vjen zotu ytë dhe me leket, pra ditë janë në radh, dhe cilësia tjetër që ka të njëjtin kuptim, domethënë gjuhësor, është sifatu al-ityan, pra ardhja, cilësia prapë ardhjes, ka al-maji dhe al-ityan, që Sheikh Fozani, Allahu e ruaj, thotë që kanë të njëjtin kuptim, pra që Allahu vjen ditën e llogarisë çfarë që të gjykojë mes robët të tij, ditën që zgjat 50,000 vjet, vjen Allahu pra që të gjykoj me drejtësi midis robëve të tij dhe të ndaj kush janë banorët e zjarrit, për në zjarr dhe banorët e xhenetit, për në xhenet Allah nuk do të prej tyre. Për cilësinë e litjen për të ardhjes thot Allahu Teala hel yanzuruna illa yatihum Allahu fi dhullal min al-ghamam. Avall thot presin që të shohin ata që t'u vi Allahu çfarë? Fi dhullalin min el ghamam, me hien e ndonjë reje, pra presin e dhujtara që të shfaqe Allahu s.w.t. ashtu që ta besonin atë në surat el Bakara, ajeti 210. Dhe thot shikut cilësia e sifatu ar rizqi, pra cilësia e furnizimit. Kale Allahu ta'ala, kul ma jerzukuku min el semawati wal ard, kulillah, thuaj, cili është ai që ju furnizon juve nga qielli dhe nga toka? Përgjigjet vetë Allahu thotë kulillah. Thuaj është Allahu. Pra cilësia çfarë ishin këto? Ishin dhëtie. Pra vepra të Allahut janë cilësi veprore, vepra të Tij subhanuhu teala. Dhe përmend shiku gjithashtu sifatun nuzuli fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam an Abi Huraira. Dhe cilësia e nuzul, pra zbritja, që Allahu subhanahu wa taala zbret çdo natë kur ka mbetur 1/3 fundi i natës në qiellin e dunjas. Ta djem hadithin e Buhariut, thotë pejgamberi sallam, yanzilu rabbuna kulla laylatin 'inda thuluthi al-akhir aw al-awsati ila sama'i dunya fa yaqul hal min sa'ilin fa astajiba la wa hal min da'in fa astajiba la wa hal min ta'ibin fa tuba la wa hal mustaghfirin bil mustaghfirin fa aghfir la. Thot për jamesa sellem, zbret zotë yun zdo natë në 1/3 e fundit natës, apo ka thënë në gjysmën e natës në qiellin e dynjas. Dhe thot, a ka kush që më lutet që t'jap, a ka kush që më kërkon që t'ja plosoj, a ka kush që më kërkon fali që t'a falj. Dhe të gjitha këto shfarë, cilësi, janë thamë si që i përkasin dhe si që i ka hije, madhështis dhe madhërisë, dhe lartësisë Allahu subhanahu wa taala, pra bazuar në fjalën e tij që thotë lejse ke mithli shej wa huwa samiul basir, asgjë si përnjason dhe nuk ishte më dhënë atij, dhe ai është dëgjuesi dhe shikuesi i përsosur. Dhe sigurisht cilësia e al istiwa, pra ngritja dhe lartësimi i Allahu subhanahu wa taala mbi arsh, ku thotë në fjalën e tij thumma stawa ala al arsh. Dhe ajo që flasin për istiwan jam të shumë të në Kuranin Fisnik dhe në hadithet e sakta të pejgamberit sallam. Dhe sigurisht e dim khilafin, kundërshtimin dhe mëshpajtimin e ka hershëm që kanë njerëzit e bidatit të epsheve të ëndjeve me njerëzit e hakut, njerëzit e sunet e gjematit, pasusit e argumenteve, mbi
emrat dhe cilësitë të Allahut subhanuhu teala. Pra në kryet e tyre janë xhehmiet, të cilët ishin të parat që i mohuan emrat dhe cilësitë e tij. Nga frika se po binin në përjasimin e Allahut subhanuhu teala me krijesat e tij, çfarë ranë në ta'til. Nga frika e të shbihut, se po e përgjasën Allahun, apo se po e krasojnë me krijesat, ranë në ta'til, ranë në mohimin e tyre. Ose të tjerë si Mu'tazilet, ose Esh'arit, çfarë, ranë në te'wil, ka për qëllim ranë në shtrëmbërimin, ose keq komentimin dhe interpretimin e emrave të Allahut subhanuhu teala, cilësive të ti. Ta përfundojmë mësimin, pastaj t'i japim edhe të bazën që ka thënë Sheikh Islami Timia, dhe është shumë e rëndësishme për tu prangosur, siç e kanë thënë pra ai dhe shumë dietar tjerë këtë bazë. Dhe cilësia lloji dhe kategoria fundit e tauhidit al-asma wa sifat janë ato që quhen sifate fi'lia dhe dhatia. Cilësi që janë të vetes së tij dhe vepra njerëzi, pra cilësitë e vetes dhe veprore të Allahut subhanahu wa taala, thotë kësifetin kelami, si cilësia e fjalëve, pra që Allahu subhanahu wa taala çfarë flet. O kellem Allahu Musa teklima, pra i foli Allahu Musës me fjalë, sigurisht. Ajo thotë si hu cilësia e të folurës, pra foli Allahu subhanahu wa taala, është dhëtia, pra është cilësia e vetes sa i përket cilësive të vetes, pra nëse marim konsiderat cilësit e vetes Allahu subhanahu wa taala. Dhe është fi'lia, është cilësi veprore, duke marrë konsiderat se Allahu çfarë e vepron këtë gjë, pra flet kur të dëshiroj, me këtë të dëshiroj, dhe sa herë që të dëshiroj. Pra ka lidhje me shijen, me vullnetin dhe me dëshirën Allahu subhanahu wa taala. Ndaj djetarë është farë thonë, in el kelam kadimë nëvri hadith el ahad. Kështë pak e vështirë, duhet me ditë gjunë arabe dhe duhet me thë qëfarë, fjalët është kadimë nëvri. Pra janë të hershme, janë në lidhje me qenin Allah s.w.t. Që Allah është shfarë pa fillim dhe pa mbarim. Pra kanë lidhje me vetën Allah s.w.t. dhe hadith el ahad. Pra që Allahu fjalët i përdor dhe flet kur të doj, me këtë doj dhe sa të doj. Pra është dhe tije, por se është edhe fi'lia. Pra për kubizimi tyre i djetarve dhe shihu i në lkelem kadimë në u i hadith el ahad, jani e në Allahe ma usufun bi enë humu të kellimu. Pra me pak fjalë, do të mbaj mëndë që Allahu e cilësojmë që aji mu të kellimu, është që fletë, është folës. O dhe li ke bi enë u ju të kellimu me të shaa bi me shaa. Kjo sepse Allahu shfarë fletë, kur të doj dhe çfarë të doj, dhe me këtë dëshiroj ai, dhe sigurisht kujt i ka folur Musait, edhe sigurisht i ka folur Gjibrilit alayhiselam, që ishte meleku i shpalljeve, i shpalljes, dhe ai që i shpalli dhe i zbriti Kurani pejgamberit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe për të thot Allahu Teala, qul law kana al-bahru midada li kalimati rabbi لنفد البحر قبل ان تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الله اكبر. Pra si shiko argumentohet me këtë ajet të surës Al-Kahf, ajeti 109, thot i lartësuari, thuaj, nëse deti do të ishte boj për të shkruar pra fjalët e Zotit tënd, do të shtëronte deti përpara se shtëronin fjalët e Zotit, ole u gjithë në bimithlihi me dede, edhe nëse do të cildim shfar, detra të tjerë, pra do që do të bëshin boj, do steronin dedet, ose në jeti tjetë thot, nëse shfar, të gjitha pëmët, do të ishin lapsa, edhe 7 dedet, do të përdoresh si boj, për të shuar fjalit Allahot, do të steronin pra gjitha pëmët të togës, edhe të gjitha dedet të togës, dhe nuk dhe shterojnë fjalet Allahus më tala. Pra, që thamët si fetu, e el kelem, pra që Allahus më tala shfar, flet. Dhe thamë që prej grupeve të humbura, ka si Mu'tazilet dhe Esh'arit, që i mohojnë, ose edhe maturidit i mohojnë, pra,
cilësitë Allahu subhanahu wa taala ose u ashtrëmbrojnë kuptimin dhe i keq interpretojnë. Shehu Islami Ibn Taymija për sa i përket emrave të cilësive të Allahu subhanahu wa taala çfarë thotë ka një bazë të bukur. Thotë njerëzit e sunetit të xhamatit çfarë thotë nuthbitu lillah, i pohojmë Allahut atë që ai ka pohuar për veten e tij prej emrave edhe cilësive. Në librin e tij apo e ka pohuar ato i dërguar i ti, duke pohuar atë që Allahu pohon dhe duke mohuar atë që Allahu mohon pra për veten e ti të lartësuar dhe fisnike. Pasaj thot bi ghejri ta atilin, pa i mohuar ato, o bi ghejri të hrifin, pa i ndryshuar ato, o bi ghejri të shbihin, o le të kifin, o le të mthil, pa i përnjësuar, pa i krasuar dhe pa pyetur se si qysh tek. Dhe vlen të përmendim pra në dietarët në shpjegimin e kësaj baze përmendin historinë e aty burrit që erdhi tek Imam Malik ibn Anas. Imam Darul Hijra, imam i shtëpisë Hijrat, Malik ibn Anas radhiyallahu ta'ala anhu rahimuhullah, vjen një burr në mesnjësinë e tij dhe i thotë: "O Imam, thot Allahu lërësuar Ar-Rahmanu alel arshi stawa, fa kejfe stawa?" Rahmani, pra i gjithë mëshishmi mbi arsh, i stawa, u lërësua dhe u ngrit lartë. Si u lërësua? I përgjigjet Imam Malik dhe i thot: "Al-istiwa u ma'lum, istiwaja është e njohur, u l-kejfu me gjhul, mënyra se si është e pa njohur, ose një transmitim gajru ma kul, nuk është perceptushme, se logikojmë dot, se parafiturojmë dot. O limanu bihi wajib, besimin e të është obligim fetar. O sualu anhu bidat, pyetja për të është bidat. Tha nxireni, dëbohen i këtë burë nga meslisim, se unë e shofa të prej bidatësin. Edhe e morën dhe dëbohen. Se? Sepse sahabët nuk kanë bërë një pyetje të tillë. Tabinët nuk kanë bërë një pyetje të tillë. Atë vau tabinët vjen ti dhe bën një pyetje të tillë. Nëse do të ishin pyetje të lejuara dhe do të kishte dobi mbi to, do të kishin para prisa apo tabinën dhe të bau tabinë, vjen tim do të bëni pyetje të tillë. Kush e ka parë Allahu subhanahu wa taala kur është lartësuar mbi jashtë, është lartësuar mbi jashtë? Askush, vetja e tij. Kështu që i pohojmë Allahut ato që ka pohuar për veten e tij në librin e tij, apo ja ka pohuar ato pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pa pra duke pohuar ato që ai pohon dhe duke mohuar se ka vetë si çfarë, nëse do të zgjerohemi, por bëdhe me këtë krypsimi, se shekhi Sheikh Muhammad Ibn Salih al-Uthaymin, Allah më shiroft, ka bërë një libër shumë të bukur, që e ka cilësuar, pra mirë është i kthehemi këtij libri, edhe nëse e gjenë përkthyer, merren edhe ta kontrollojmë, do të thonë çfarë punë ka bërë përkthyesi, që ka quajtur Al-Qawa'id al-Muthla fi Asma'i Allahi wa Sifatihi al-Ula. Bazat ose rregullat e përsosura mbi emrat e Allahut dhe cilësitë e tij të larta. Ku është zgjeruar më tonë, por në këtë libër është duke qenë në emi fillestar domun çështën e Esmaut Sifat, mjaftohemi me këto tre gjëra që dëgjuam edhe me ato ajetet dhe me këtë bazën që na ka dhënë Sheh Islami Ibn Taymija, me kaq që mbyllim për mësimin ton, lutem Allahun ta bëjë atë të dobishëm, se është një temë që nuk është e lehtë dhe ka nevojë për që ta marrim atë gradualisht. Kam folur për Esmaut Sifat në librat e shkurtuar, ka folur për shume Ibn Qudama al-Maqdisi, ke libri ti, Lumatul I'tiqad, besimi mjaftueshëm, ka disa kapituj, edhe ka komentuar Ibn Taymija ato. Pastaj, avash-avash, dietarët i kanë përmendur në librat e tyre, në librat e tekstet e akidës, por nëse Allahu na jep jetë edhe na jep dituri dhe bereqet në kohë dhe në shnet, inshallah kur të arrim në më dhe në ato libra, inshallah ta'ala, do të marim, pra do të zjerojmë të i për emra dhe sisit Allah s.w.t. si që janë tham dhe tije fiilie dhe dhe tije fiilie, ka cilësi që quen mohore, qëfar? Le të khudhu husinë të në ulanon, atë nuk e kap as kotje dhe as gjumë, ose ulemje kullahu kufuan ahad, as gjë nuk rështë qëfar, i barabartë, apo i gjashëm, apo shimodhushëm e të. Pra janë cilësi që Allah s.w.t. qëfar? I ka mohuar vetës e ti çdo cilësi dhe emër dhe epitet negativ, ose që ka mangësi në të, dhe i ka pohuar vetës e ti, e ka cilësuar vetër e ti, me cilësi të përsosura,
të plota, të bukura, madhështore. Pra, lësë Allah në bëj për atyre që gjithë fjallet asa në të njërat, në bëj dobi me ato që të gjohëm dhe për atyre që punojnë, pra, që shtë të Allah lësuar, o lillahi l'esmaul husna fad'uhu biha. Allahu ti përkasi emrat më të bukur, ndaj luteni atë me to. Dhe thotë Ibn Selam, thotë, Allahu ka 99 emra, 100 pa një, kush i mëson dhe punon me to, do të hynë në xhenet. Pra, të mësojmë to emrat të Allahu smetale dhe të cilësit ti, dhe ti lutim pra lutjen tona për çdo kërkesë dhe çdo nevojë dhe çdo situatë, për çdo lutje tonë, çfarë ti bashkangjisim emrin e përshtatshëm dhe cilësinë e përshtatshme të Allahut subhanahu wa taala, ashtu që ai të na përgjigjë siç na ka thënë në librin e tij fisnik. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.